Mendoj që O Shqipni. Nuk mendoj që Je është. Është e thjeshtë, është e thjeshtë. Kush të ka qitë me krye? Fare, Petro s'kena për ty. Përshëndetje të gjithëve, jemi këtu me Floren Haçkajn, që është aktivist dhe bashkëdrejtues i Diaspora për Shqipërinë e Lirë, i angazhuar së fundmi me votën e diasporës. Jemi shumë të lumtur që kemi Florenin sot, pasi edhe ne kemi nisur me atë të voglën tonë një fushatë në rrjetet sociale, në mbështetje të nismave tjera tashmë të konsoliduara për votën e diasporës. Edhe qëllimi ynë ka qenë për të mobilizuar emigrantët që ta shprehin vullnetin e tyre edhe të tregojnë që janë aty dhe kanë dëshirë që të votojnë, edhe që të realizohet në praktikë një e drejtë e tyre kushtetuese e shprehur tashmë jo vetëm nga kushtetuta ligji, po edhe nga gjykata kushtetuese. Mirë se erdhe Floren edhe shumë faleminderit që na erdhe në podcast. Faleminderit edhe nga ana ime për çdo gjë që bëni për këtë kauzë dhe që më dhatë mundësinë të ndaj ato mendimet ose rrugëtimin ton deri më sot. Patjetër, aty të me rrugëtimin do kisha dëshirë ta nisnim për pak, sepse ne jemi pak kritik si qenie njerëzore, por edhe si shqiptar më duket se është një pak nivel më i lartë kritike ose le të themi skepticizmi që njeriu ka për çdo lloj figure që del në publik për çfarë do lloj kauze. Domethënë i kemi parasysh ato pyetjet klasike të njerëzve si në kafe, si në kokë, që po kush e di çka ka kë, kush e di ku i rre këtij, nuk ka mundësi që të bëhet kjo gjë. Edhe shumë shkurtimisht gjatëmisht, domethënë nuk është problemi i madh, por në mënyrë sa më të thjeshtë për ta kuptuar të gjithë njerëzit do doja domethënë të tregoj pak për veten tënde se e thën shumë shqip kush je, çfarë bën, edhe si është e vërtetueshme që jeni të pavarur, domethënë si e fiton bukën e gojës, domethënë me pak fjalë. E ke parasysh? Po më bëre shumë pyetje tash, i marr avash avash. Avash avash të gjitha, po. E para që është më e rëndësishme herë, faleminderit ty Bleon, kënaqësi që jam këtu se kam parë podcastin tënd dhe e ndjek me kënaqësi. Ti jeton jashtë vet, kam përshtypjen. E ke vënë re që ne shqiptarët sa herë që takohemi bashkatdhetar jashtë, pas atyre bisedave të shkurta, si janë familja, si shkojnë punët, vim te Shqipëria. Si është Shqipëria, bo bo sa keq, pse ikën të gjithë? Unë i ngjaj shumë babait tim të ndjerë që e kam pas idhull, siç ka çdo kush prindin e vet, por ai ka qenë me vërtet, ka qenë nismëtari i nismës për të ngjitur Everestin në 100 vjetorin e Shqipërisë dhe diku nga 99-a kur krijoi shoqatën Dajti Alpino Turistik, në 2002-shin, 2003-shin tha ne do ngjisim Everestin për 100 vjetorin e Shqipërisë. Dhe të gjithë edhe miqtë e tij e qeshën, thanë ça Everesti, ne ta ndërrojmë Everestin. Jo vetëm që unë ngjit Everestin nga ekipi shqiptar, sido që unë për arsye private nuk arrita të isha në ekip, por të gjashtë nga ekipi e arritën, u bën dhe të gjithë hapat më përpara, se çdo gjë arrihet hap pas hapi. Ne morëm këtë maja, nismën 7 maja në 7 kontinente, për herë të parë një shoqatë shqiptare, dhe kemi ngjitur Elbrusin, Aconcagua, në Aconcagua kam pasur e fatin të jem vetë 7000 metra, ekipi ngjiti Everestin. Pra e kam të shembull në shtëpi dhe shembulli më i mirë ka qenë i mat ku gjithmonë ka qenë i fokusuar në gjërat që bënte, po dhe alpinizmin ma ka futur në pasion, dhe alpinizmi është një sport përveç të tjerëve që ti del nga ekstremi jo, del nga vetja dhe aty zbulon shumë limite të tjera që realisht zbulon që njeriu nuk ka limite, thjesht duhet të shkojë për tej dhe me këtë frym unë eci dhe në jetë. Eci dhe me parimin, shiko, Baltosi do ketë gjithmonë, po unë eci me parimin që ky moment që ne po kalojmë dhe tani bashkë në podcast nuk kthehet më kurrë. Kështu që le të bëjmë më të mirën. Nëse ecëm me këtë parim në jetë, paktën mua më ka treguar jeta që dhe Zoti ti sjell gjërat në mbar, edhe gjërat vinë aty në vend që duhet shkojnë dhe jam i bindur dhe për votën këtu do shkoj. Tani, kush jam unë? Unë jam i lindur në Tiranë, mbas gjimnazit tek Petronini kam ikur në Gjermani për studime, në Bielefeld dhe në Münster, në fillim mësova gjermanisht, 9 muaj, pastaj ripërsërita maturën sepse shqiptarja nuk njihej, ndoshta tani ka ndryshuar, por atëherë ka qenë diçka që quhej studien koleg. Pastaj studiova ekonomi. Unë kam qenë brezi i fundit i studien kolegut. E ke bërë dhe ti, po, që kemi një klub. Unë fakt e kam shijuar shumë studien kolegun sepse ishte përveç që njihe kombësi të ndryshme, njihesh edhe me gjuhën e degës të cilës si dohet studioje, pra të përgatiste për te një gjermanishte normale. Unë bëra ekonomik, studiova BWL, e mbarova në kohën normale, sepse ëndra ime ka qenë gjithmonë të kthehem në Shqipëri. Dhe sepse ne ikëm për të studiuar dhe prindët thonin, ore, ne po bëjmë këtë sakrificë ju studioni, hajde i ktheheni këtë të mirë vendit tuaj. Dhe vllai im realisht është kthyer nga Gjermania dhe ai ka studiuar në Gjermani. Unë vendosa në momentin që do kthehesha, kam pas një eksperiencë shumë bukur që në avion u njoha me pronarët e avionit dhe më ftuan te një ish kompani që ekzistonte në tregun shqiptar dhe punova 2 vite drejtues për shtetin e Belgjikës për ata. Dhe një moment më morën në Tiranë. Ai ishte momenti 2010-a kur unë u ktheva. Edhe isha super i lumtur. Punë e mirë, u ktheva në vendin tim. Do ti kur s'bi rehat njeriu njoha nusën atëherë, nusën që jemi sot bashkë, që kemi kriju familje, dhe ajo sapo ikte jashtë për të studiuar. E patëm një 3 mujor që unë jetova në Tiranë, ajo jetoi në Aachen, që po mësonte gjermanisht. I thash: "E di çfarë, s'është lidhja në distancë, nuk është për mua, aq më tepër kur e ndjen për një person që ky është personi i duhur dhe do të krijosh familje." I lash gjitha edhe një herë dhe erdha në Gjermani, midis Gjermanisë dhe Zvicrës, derisa ajo studioi në ETH në Zyrihut, kështu që edhe unë pastaj erdha në Zyrih. Pra, fillum jetën nga zero në Zvicër, po ishte vendimi më i mirë që mund të kem marrë, sepse asnjëherë nuk e shkëputa lidhjen me Shqipërinë, duke qenë dhe afër, duke zgjedhur një vend si Zvicra, por dhe këtu kemi krijuar një jetë që jemi shumë falënderues që e kemi me djersët tona, por një jetë modeste, dhe Zvicra, me të drejtën, më kujton Shqipërinë e viteve përpara, kur normalisht fëmia, unë s'po ju a tregoj me kamerë, po kam një shkallë këtu ku djali kalon oborrin për të shkuar në shkollë me shokun e vet, pra gjëra si ne një herë një kohë, kur ishim të vegjël, dhe të jep një jetë të qetë, të vështirë, pa diskutim. Ju thatë me çfarë punoj, unë punoj me sigurinë kibernetike, drejtoj në një treg të kompanisë ku unë punoj, prej më se 8 vitesh e drejtoj unë këtë treg që fokusohet te Kombet e Bashkuara, tek organizatat jo fitimprurëse nëpër botë, që janë UNICEF-i, World Food Program, Organizata Botërore e Shëndetësisë, dhe kjo më jep dhe luksin thonjza, sido që nuk është një luks të largohesh nga familja kur ke dy fëmijë dhe mëton të jesh baba i përkushtuar dhe e shijon kohën me familjen, por është e bukur sepse unë e shijoj këtë kohë. Do më thënë, shkoj gjatë ditës, bëj takimet në New York, në Washington, në Gjenevë, në Romë, ku tjetë, dhe unë darkat e dedikoj diasporës, se këtu më thonë shpesh: "Ku i gje lekët ky që bredh lart e poshtë?" Edhe unë kam, fatmirësisht kam, përveç Facebookut, kam dhe LinkedInin, dhe disa njerëzve i kam thënë: "Ore, shiko, kam qenë këtu dhe kohën private, më vën që ta shfrytëzoja për qefin tim, të shlodhesha, e shfrytëzoj me diçka që mendoj se më përmbush dhe mendoj se i bën diçka të mirës vendit." Kështu që në vija të vogla, që mos zgjatem shumë, ky jam unë, e bëj me pasion. Ndoshta ju më pyetët se si e fillum rrugëtimin, ta vazhdoj me atë temë apo? Po, ato edhe unë do të rikujtoja, domethënë, edhe pak shkurtimisht rreth si lidhet diaspora e lirë, përpara se të jap fjalën Petros për ato specifike dhe për, në fakt, arsyen që ne pse jemi mbledhur në këtë hapësirë publike. Fiks, se aty e nisa dhe ja, kur fillo flet shumë, punoj në sales, në menaxhim, si ka këto probleme. Unë duke thënë aty në fillim që ne shqiptarët gjithmonë flasim një tjetrin për Shqipërinë, unë kam qenë gjithmonë, duke pas babain si shembull, kam qenë tifozi, hajde të bëjmë diçka. Marrim një qëllim dhe ta realizojmë deri në fund. Dhe në ditën që u prish Teatri Kombëtar, unë kam qenë jashtë mase i prekur, po ju them edhe se nuk kam ndroje, po një natë përpara kemi qenë në një darkë me disa miq që punojnë fushën e IT-s, po sajonim një email si kur shkonte nga kryeministri i Shqipërisë dhe i thoshte të gjithëve: "Ndalojeni aksionin", sepse kishim dyshime që të nesërmen do shëmbej. Pra, un kam qenë një nga ata mbështetësit e mëdhenj të teatrit dhe kam fjetur aty, sepse jam rritur në atë zonë për të bërë atë rojen, sa herë shkoja me djalin tim shkoja. Dhe kur jam zgjuar të nesërmen, është dita e vetme në jetën time, kam po bëj 6 vite që jam baba, që djali im, djemtë e mi kam parë duke qarë, sepse u zgjova në mëngjes dhe pash atë skenë, ka qenë ditë shumë e trishtë dhe nuk dija çfarë të bëja, dhe kam bërë një video që e gjeni edhe në Facebookun tim, që bëra thirrje, thash: "Ore, hajde bashkohemi për kauza drejta, kushdo me çfarë mundet." Dhe rezonanca ishte shumë e madhe, jo vetëm tek shqiptarët në diasporë që u bashkuan më njëherë, por edhe tek shqiptarët në Shqipëri, dhe mua kjo më vrau më shumë, që më na shkruanin njerëz, miq, po them ajo shtresa e mesme e lartë, që janë pozicione të mira, thoni: "Bravo që flisni ju, sepse ne nuk flasim dot, se na heqin nga puna, na prishin punë me legalizime, na sjellin taksat", lloj-lloj gjërash. Dhe mua më duke pabesueshme që në 2020-ën këto gjërat janë realitet në vendin tim. Dhe bashkë me mikun tim të ngushtë, mik që kur kemi shkuar në Gjermani, Bledar Milaqin, bëm një thirrje në të njëjtën kohë në rrjet, kujdo që ne njihnim diasporë, i tham: "Hajde bashkohemi dhe bisedojmë." Fatmirësisht ishte pandemia, që nuk kishim nevojë për organizime fizike të shtrenjta, dhe ne brenda një jave bëm 5 takime me qindra njerëz në diasporë, një organizuar për Gjermaninë, sigurisht duke ftuar njerëzit që ne njihnim, po bënim dhe thirrje në internet që kush do të bashkohet, dhe në datën 17 u ngjiz diaspora për Shqipërinë e Lirë, në datën 20 ne çuam letrën e parë tek KQZ-ja asaj kohe, bashkë me Bledarin, ato letrat si u mundum t'i sajonim, se nuk është se ishte diçka që e dinim, dhe thamë: "Ne kërkojmë votën e diasporës." Aty filloi kërkesa jon kryesore, ishte vota e diasporës, edhe në bisedë me të gjithë njerëzit thonin shumë gjëra. "Po duhet bëjmë këtë, duhet bëjmë atë." Dhe ne edhe diçka tjetër, nuk do të zgjas shumë me lëvizjen, se do kemi ndoshta edhe gjatë pyetjeve. Donim që në fillim, duke qenë se pjesa e madhe që u bashkua ishin intelektual, ishin njerëz të arrirë në gjithë shtetet ku ishin, thamë hajde sjellim një qasje ndryshe. Pra jo vetëm të ankohemi, të ngrejmë zërin, sepse ajo gjë më e kollaj që e bën çdo kush. Po hajde të sjellim një qasje konstruktive dhe konstruktive pra të biem qeverisë, cila do qeveri është, por të japim dhe një zgjidhje se si ne mendojmë se një çështje bëhet. Dhe në rastin konkret që po flasim për shembull, grupet e punës që ne kemi janë shumë aktive. Gjatë pandemisë ishte grupi i shëndetit, ishte shumë aktiv. Shumë nga ata persona për personazhe publike në Shqipëri. Sot që flasim ne po merremi gjërësisht me lumin e Ishmit te grupi i energjisë dhe ambientit, sepse është një lum që nga studimet tona të grupit, që janë inxhinier të ndryshëm nga shtete të ndryshme, është një lum që helmon mbi 1 milion njerëz në Shqipëri. Dhe në gjitha zonat aty qoftë dhe ndërkohë janë paguar mbi 70 milion euro për një impiant filtrimi bashkë me qeverinë japoneze që nuk ekziston, që nuk funksionon. Dhe kjo është një çështje që ne duam ta çojmë përpara përveç votës, pra të bëjmë gjëra të vogla, po që me të vërtetë prekin jetën e njerëzve. Dhe duke bërë shumë beteja në çdo front, nganjëherë dhe lodhesh, tham ka dhe demotivim, njerëzit thonë ore, po nuk po ja dalim me këtë shtet. Dhe ne tham shiko, hajde i fokusojmë të gjitha forcat tona tek vota diaspora. Çdo gjë që mund të bëjmë anash kësaj i bën mirë vendit. Dhe këtu jemi. Po e mbyll me kaq një herë dhe besoj do flasim më tej. Po kjo është rrugëtimi i lëvizjes, pastaj kë kemi nga pas, kë s'kemi, koha do e tregoj, ë. Ne të gjithë kemi një fytyrë për të humbur, gjithë kemi një familje, një emër, disa nga ne janë dhe besimtar, por nuk është se është ky kusht që të bën më të mirë, pra kemi dhe Zotin para si parim, kështu që këto jemi ne, ky jam unë. Po, zakonisht principi është ata që zakonisht hedhin balte dhe vrer, domethënë mendojnë se të tjerët nuk kanë fytyrë për të humbur sepse s'kan fytyrë vet. Robi gjithmonë niset nga vetja, domethënë edhe normalisht nuk e kuptojnë disa principe të tjera më të mëdha. Po gjithsesi, Petro, unë mendoj që të na fusësh pak në temë tani. Në shina. Okej. Jo, edhe unë isha kurioz edhe falenderoj Florianin që na dha një panoramë të plotë për diaspora për Shqipërinë e Lirë dhe mua më bëhet qejfi me thënë drejtën që ekziston një organizatë e tillë sepse me aq sa kam parë unë, komuniteti shqiptar në emigracion është ndër më të pa organizuarit, duke krahasuar edhe me italianët të Amerikës për shembull apo me grekët apo më pak me hebrejt apo komunitete tjera, shtetësi apo etni tjera, të cilët janë goxha të lidhur, ne shqiptarët duket sikur jemi më të atomizuar, do më thënë kemi suksese në nivel individual, jashtëzakonisht, por organizohemi vetëm në raste të krizave të mëdha apo në raste të problemeve të mëdha të Ballkanit, siç kanë qenë luftrat apo çështje të tjera madhore. Desha ta pyes Florianin lidhje me nismën për votën e diasporës. Si filloi, ku ishte gjeneza, ideja dhe si arritet deri në pikën që kishit edhe ekspertizë, dërguat edhe një projekt ligj në parlament, domethënë keni bërë një punë jashtëzakonisht të mirë. Faleminderit shumë, faleminderit shumë Petro. Ne u munduam një nga grupet kryesore të lëvizjes që kur u kriju një bazë, pra kishte një grup drejtues, se kishte një grupe kryesore, grupi i votës ishte më kryesori. Ne madje kemi bërë një punë që në 2020-ën, që kemi parë rreth 15 shtete në botë me pro dhe kundra me mënyrat që ato kanë për votimin. Këtë dokument sot jemi duke rinovuar me mënyrat më të reja që ka sot, sepse duket sikur Komisioni i Reformës Zgjedhore do shkojë pa produkt dhe do kalojë në Komisionin e Ligjit dhe aty do duhet ekspertizë. Tani ne, siç thash, i fokusuam gjithë forcat tona këtu, kishim jurist në grupin ton, po kemi dhe miq të gjithë dhe miq na kanë ndihmuar shumë me thënë drejtën, duke thënë ore, mund të më japësh një këshill për këtë temë dhe duke i bërë pjesë të ekipit, duke dhënë një këshill dhe ata ndihen pastaj pjesë e kësaj çështje, se kjo nuk na përket vetëm ne. Kështu që ndihma ka qenë madhore nga shqiptari jashtë Shqipërisë, po dhe brenda Shqipërisë. Dhe që në fillim, që në 2020-ën, ne realisht KQZ-ja kur zoti Celibashi u bë kryekomisioner, na ftoi në tryezë teknike, sepse pa që kishte ekspertizë tek ne. Ne sot që flasim kemi dy djem, Enis Ulqinaku dhe Jurlin Budurushi, që janë koka të votimeve elektronike në botë. Njëri është ish profesor në ETH në Zyrihut, tjetri në Universitetin e Frankfurtit, kështu që kemi njerëz që me të vërtetë kanë ekspertizë dhe tham, hajde japim ekspertizën, po ndërkohë që punojmë bashkë. Ky ishte edhe shembull që donin të jepnin. Ndërkohë që ne punojmë, ndërkohë që japim kontribut aktiv, ndërkohë që bëjmë presion politik, ne do të bëjmë dhe presion ligjor. Dhe këtu hasëm në shumë kundërshti që ore do t'i bëni armiq, po ç'është kjo, nuk luhet me shtetin. E ke parasysh, kemi këtë mentalitetin e që na e kanë lënë që nga koha komunizmit, Që me zjarrin, me ku di unë si është, me shiun dhe me shtetin, me jo. Zotin, nuk Ka që ç'ke me shtetin, shteti është aty për të na shërbyer ne, por mënyra se si është ka qenë shteti më i fundit tek ne, diktatura më e gjatë, kujtojmë se ja kemi ne për detyrë t'i bindemi shtetit, sigurisht ne kemi detyrimet tona si qytetar, por shteti është për të na shërbyer ne. Kështu që bëm këtë padi në Gjykatën Kushtetuese. Fatmirësisht këtu do ta përmendem me emër, është Halimi Foundation i zotit Eduard Halimi, që doli garant, tha ne do t'ju përfaqësojmë, kjo është një çështje shumë e mirë, do t'ju përfaqësojmë pro bono. Pra, ne morëm përfaqësinë tonë Gjykatë Kushtetuese pa pagesë, dhe këtu kam të gjithë detyrimin, po dhe kënaqësinë të jem falënderues, sepse këto gjëra kanë dhe kosto dhe ne si organizatë mbahemi me kuota antarësie. Dhe kuota antarësie janë minimale në vit, pra nuk është se kishim mundësi të bënim luks, se të pagonim zyra avokatie, jo vetëm që na morën atje, po në një kontakt të ngushtë, bën një punë fantastike. Avokati që e ka ndjekur direkt ka qenë Marash Logu, që e ka ndjekur dhe ka bërë një punë të mrekullueshme, me thënë drejtën. Por ne ishim përgatitur që shkonte në Strasburg, nuk mendonim që do fitonim, me thënë drejtën. Dëshironim shumë, po tha me këtë shtet që kemi ne, kush do na japin e drejtë? Thotë unë se harroj, kam qenë duke ardhur nga Gjeneva nga puna në tren dhe më thot dikush shiko Gjykatën Kushtetuese dhe fillova të emocionohem, dridhem dhe u futa në tren. E thash, "Ue, s'po dija si ta lexoj, ato ishin pesë rreshta, i thonin konstatohet cënimi i drejtës." Kjo ka qenë në 9 dhjetor të 2022-shit, ku ne dolëm fitues, pati interpretime e çash, ky është vendim koti, sot jemi në atë pjesë ku sot që flasim, kanë kaluar 64 ditë që është shkelur ky vendim i Gjykatës Kushtetuese, por po shohim dhe me takimin e djeshëm, po shohim që partitë më në fund po lëvizin, po çojnë draftet e tyre, sepse ai vendim gjykate flet thjesht, nuk ka zgjedhje në Shqipëri, të paktën parlamentare, pa votën e diasporës, përveç se të jenë antikushtetuese. Kështu që ne po e bëjmë çdo presion tonin dhe këtu dhe diçka për ju, po dhe të gjithë ata që na dëgjojnë, se unë dëshiroj dhe të motivoj nëse ka mundësi. Ne gjithmonë kemi parë droje si shqiptar. Oh, po s'po i them se kush e di çfarë mendon. Fare më fare, jo, ne ke në xhep për çdo gjë në jetë. Nëse ti troket në një derë, ku ma merrte mendja mos e do më prisnin Kongresin Amerikan tre herë. Në botë se kisha menu, si fëmijë, si i ri. Çova 2-3 emaila, jo që na pritën, po arriti drejtuesi, bashkëdrejtuesi i asaj dhomës së çështjeve shqiptare në Kongresin Amerikan, Jim Himes, i çon një letër shtetit shqiptar, ti thot, "Hey, zbatoni vendimin e Gjykatës Kushtetuese." S'ma kishe marrë mendjen, jo se kjo ndryshon botën, po të paktën janë hapa që i shtojnë presionin shtetit shqiptar. Ndërkohë të njëjtën gjë me OSBE-ODIHR-in, njëjtën gjë me Bashkimin Evropian. Kështu që ne nuk kemi pas asnjëherë droje dhe kjo na ka treguar që shkohet përpara dhe sot jemi këtu ku po flasim. Për të përforcuar pak atë, le të themi, pjesën që shtoi Petro, që komuniteti shqiptar është një nga më të paorganizuarit, mendon vërtet se është një nga të paorganizuarit, ose më fakt, edhe unë e di që është një nga më pak të organizuar, se e kam hequr vetë në kuriz, po që thjesht doja të ulumtonim pak pse ka ndodhur kështu, domethënë, pse, çfarë na mungon ne? Domethënë, çfarë kanë të tjerët që nuk e kemi ne? Shumë pyetje me vend dhe faleminderit që ma risollën vëmendje. Ne nuk mendojmë se janë të paorganizuar, por mendojmë se janë të organizuar në nivelin folkloriko-kulturor, që është jashtë mase i rëndësishëm për të ruajtur trashëgiminë, qoftë dhe vallet, këngët, abetaret, shkollat janë jetike, por në nivel politik jemi të paorganizuar. Dhe kjo është ajo për cilën ne jemi krenarë, që gjykojmë të paktën kemi arritur votën e diasporës ta bëjmë temë dite, po jemi bërë dhe një farë institucioni pa e mbivlerësuar veten, ku sa herë ka çështje të diasporës, trokasin tek ne. Dhe një ndryshim që është nga ne, ndoshta e keni vënë edhe nëpër rrjete, po të shikoni tek faqja jonë, ne kemi promovuar mbi 65-70 figura nga lëvizja. Pra nuk është qëllimi jonë promovohet Flori, Bledi, Nadori, kushdo, madje keni gazetarët që mund t'i pyesni, kur na pyesin ora është një çështje ekonomike. Gjëja e parë që unë bëj si Flor, pyes te grupi i ekonomisë, është kjo çështje, kush dëshiron të flasi? Dhe zgjedhin njerëzit sipas dëshirës, po jo të gjithë kanë dëshirë të flasin në televizor, ka njerëz që e kanë provuar, nuk janë ndjerë mirë. Kështu që qëllimi jonë është të promovojmë vlerat që ne përcjellim dhe të japim këtë zërin politik. Pra siç e thash, folkloriko-kulturor po janë të organizuar shqiptarët, por ka dhe një problematik tjetër që politikisht nuk janë dhe besoj se ne tani jo vetëm ja kemi dalë, po kemi nxitur dhe tjerë të bëhen aktiv, por ka dhe diçka. Unë e kam vënë re, Bleon, ti ndoshta vetë në Gjermani. Unë tek puna ime kam tentuar të fus një 10 shqiptar në punë. Si ti fus? Po zotri, më jep si vin, ta çoj. Unë nuk humb asnjë gjë. Unë vlerësoj si person dhe këtë se kam parë tek vetja ime kur unë kërkoja punë. Por ndërkohë, siç e thatë ju, e kam parë tek Shumë e vërtetë. Turk, grek, hebre, ata vinë, marrin gjithë kalaverin me vete. Kurse neve, se që kemi, ndoshta, unë gjykoj që jemi rritur, kemi ikur me ca trauma, kemi boll trauma për të parë pas, qoftë diktatura që i futi njerëzit kundra njëri tjetrit, qoftë 97-ta, pra ka goxha kohë, po kjo është një plagë që është detyra jonë si të ri ta tejkalojmë. Ka organizime të bukura nëpër diasporë, është ky Joni, shoh në përrjetë është një Illyrian Brains që takohen të ri. Këto a je? Po këto janë gjëra fantastike. Jo, sikur ore tako për një birrë, ma asnjë gjë më shumë. Diskuto, nëse del një mundësi biznesi, pse mos ta bëjmë përpara me njëri tjetrin? Kaq, sepse kur jemi mirë një pjesë e madhe jona, është i mirë gjithë komuniteti, kështu që besoj ky është mendimi im për këtë çështje. Jemi të organizuar, po mund të organizohemi më shumë, të rrjetëzohemi më shumë. A ashtu e shoh dhe unë që të jap fjalën Petrës përsëri që nëpërmjet shumë gjërave të tjera që nuk kemi sot kohë të diskutojmë, që me shumë dëshirë mund të diskutojmë disa herë tjetër, unë mendoj se vërtet është detyra jonë. Kjo është detyra jonë edhe mes veti, edhe mes brezit tonë, domethënë të tregojmë me gisht edhe antivlerën edhe mundësisht i tregojmë edhe krahun, domethënë që duhet të hapi rrugën për gjëra më të mira. Por gjithsesi, Petro. Pyetja ime ishte, a mendon se vota e diasporës do kishte impakt real në shoqërinë shqiptare, sepse po e ndiqja dhe mbrëm tek Euronews Albania që kryetari i KQZ-s Celibashi po thoshte që mendohet, nuk ka një regjistër të plot, po mendohet se ekzistojnë 30% e votuesve, njerëzve me drejt vote, të cilët jetojnë jashtë. Pra, të paktën 30%, sepse ai thoshte që është shifra mund të arrijë edhe në 40%. Dhe nëse është e vërtetë që shifrat janë kaq larta, atëherë kjo do mund shkaktonte potencialisht lëvizje shumë të mëdha tektonike në skenën politike shqiptare, sepse po të marrim rastin më të thjeshtë, 30% votave mund të kthejnë bilancin e parlamentit, se kush e merr qeverinë, mund të krijojnë lëvizje të reja nga hiçi, të cilat fitojnë potencialisht zgjedhjet në Shqipëri. Pra, pyetja e parë është për impaktin dhe pyetje tjera do t'i bëjnë vazhdim lidhje me argumente që disa njerëz kanë edhe kundër votës diasporës. Patjetër, patjetër. Po pikërisht se janë kaq shumë njerëz jashtë, dhe pikërisht se qeveria, qoftë kjo aktualja, në këtë kohë kanë ikur kaq shumë njerëz, e di që shumë njerëz janë larguar në këtë kohë, ka frikë sepse thotë kjo është një votë që unë se kontrolloj dot. Pa diskutim që do ketë impakt dhe jo vetëm në masivizimin e votës, pra në plotësimin e demokracisë së Shqipërisë, po unë gjykoj edhe në qarkullimin e njerëzve, pra të vinë figura të reja, të vinë njerëz nga diaspora, të përmirësohet oferta politike, nuk mund t'ju flasësh ju ose kujdo që është jashtë me të gjitha premtime që bën në një zonë elektorale, në një fshat apo diçka tjetër, sepse duhet thuash për gjëra më makro dhe të shohësh në atë lupën e një syri të shëndetshëm opozitar se çfarë shkon keq në Shqipëri. Kjo e para dhe e dyta është detyra e të gjithëve ne dhe këtu sjell pak në vëmendje atë nismën "Dua të votoj 2025". Ne kemi që prej fillimit që e vlerësoj jashtë mase dhe ju falenderoj juve që i keni dhënë zë. Është detyra jonë prap t'i themi njerëzve flisni me njerëzit. Kur të vi momentin e të jemi gati që të votojmë, që mos na dali vota të realizohet dhe të votojmë vetëm 10.000 veta. Është momenti jon për të shprehur, duhet ta masivizojmë sa më shumë. Ne kemi kohë edhe një herë çështje vullnetarizmi tek ne, domethënë familje, se ne edhe në moshë jam ndoshta pak më i madh se ju, sa gjëra marrin përsipër, uf, edhe s'ja dalim, por kemi pas një nisëm shumë bukur, një grup që e kemi quajtur Zëra Global, Impact Lokal. Pra kemi dashur të bëjmë video nga 30 sekonda, që Bleoni thotë unë jam Bleoni, jetoj në Berlin, dua të votoj. Kaq, të masivizohet kjo. Si ja kemi dalë akoma atë, ende e kemi në plan, po kjo për shumë me foto diku është fantastike dhe i falenderoj ata që e kanë nisur dhe gjëra të tilla duhen sa më shumë. Qoftë dhe ju tek Illyrian Brains kur takoheni, tematizoheni votën, që njerëzit të ndërgjegjësohen që si do bëhet regjistrimi, ku do votoj, dhe ndërkohë ne vazhdojmë betejën me mbështetjen tuaj dhe të gjithëve që ta realizojmë. Diçka desha të përforcoj në lidhje me atë që the, sepse më duket shumë e drejtë që edhe partitë e mëdha duhet ndryshojnë ofertën e tyre, sepse mendoj jo vetëm që lëvizjet e reja me oferta të reja do i joshin këta votues nga diaspora, po edhe partitë e mëdha do detyrohen ose të fusin figura të reja, fytyra të reja nëpër lista, ose të fillojnë dhe të ndryshojnë pak mënyrën si shprehen, premtimet që bëjnë, ofertën që ja japin votuesit, nuk japin dot atë ujë e drita 24 orë të zakonshme me të cilët janë mësuar që ti gënjejnë shqiptarët, por do duhet t'i japin jo domosdoshmërisht një ofertë të re ideologjike, po diçka më përmbushëse edhe diçka më përfaqësuese që një shqiptar i cili jeton jashtë, është shkolluar jashtë, Apo e ka parë edhe një realitet tjetër në perëndim se si funksionon, të shikojë dhe të identifikohet me atë politikan dhe me politikat e tij. Patjetër. Edhe pastaj duhet të vazhdojmë me pyetjet lidhje me këta njerëz, se janë shumë njerëz në Shqipëri të cilët kanë një farë aversion, një farë kundërshtie, të cilën unë nuk e kuptoj, domethënë nuk e justifikoj, po e kuptoj se nga ju vjen nga një ndjesi që ja këta ikën jashtë, shpëtuan, tani ne jemi ata që po vuajmë, këta s'kan lidhje me realitetin tonë. Domethënë cila do ishte përgjigjja jote në lidhje me argumentin që emigrantët nuk kanë lidhje me Shqipërinë, nuk paguajnë taksa, nuk janë të informuar mbi situatën reale se çfarë po ndodh këtu, mashtrohen nga propaganda e qeverisë etj etj. Ja, po. Sa për ta përforcuar, të lutem Florian, këtë që sapo pyeti Petro, sepse unë nga që kam filluar edhe shumë fuqishëm tek faqet e social media Bulçi Podcast, kam marrë edhe mesazhe direkt, domethënë, dhe i kam shënuar me disa piketime të vogla, domethënë. Patjetër. Thon jeni të pa informuar ose në qoftë se jeni të informuar, jeni të keq informuar. Tjetra, nuk paguajmë taksa. Tjetra, nuk janë aq shumë remitanca sa të kenë sway që të ndryshojnë ato drejtimin nga vete ajo. Kapaciteti, le të themi, organizimi fizik i gjës do kushtonte shumë për shtetin edhe nuk ka lek Shqipëria të organizojë diçka të tillë. Don't have skin in the game, si ta përkthejmë të shqip nga diaspora e Amerikës na ka ardhur kjo, they don't have skin in the game, emigrantët si duket nuk i prek asnjë gjë. Edhe gjëja më e frikshme pastaj që këtë e kam marrë në një mesazh edhe nga një njeri që jo domosdoshmërisht nuk e respektoj, përkundrazi i respektoj, por pretendohet nga një pjesë e mirë e shqiptarëve në Shqipëri që një pjesë shumë e madhe e emigrantëve që janë jashtë, më falni për mungesën e një fjale tjetër, janë budallenj, edhe do votonin ata që janë aty sepse mund të shikojnë 1 2 3 foto nga rrjetet sociale, e tjerë e tjerë pastaj, ose që thjesht është i njëjti mentalitet e nuk ndryshojnë, ikën shqiptari, po nuk ikën Shqipëria nga shqiptari e tjera, gjëra si këto domethënë. Thjesht sa për të përforcuar pyetjen e Po, jo, Petros. e vërtet. Shiko, të lutem më kujton nëse harroj një nga këto pikat se dua t'i përgjigjem një nga një. E para t'i përgjigjem Petros, që jemi në një paralelizëm me vitin 1920 të frikshëm. Në 1920 ju përmendët ujë dhe drita, premtim. Ka një shkrim të një deputetit Korçës, kandidati që thoshte do ju sjell ujë dhe drita. Ne jemi fiks në 2024-ën, fiks Shumë aty. interesante kjo. Ne sot kërkojmë kemi përfaqësi ose minimumi vot diasporës, në atë kohë kemi pas dy deputet nga diaspora. Ka qenë Fanoli i dërguar nga Vatra në 1921-shin dhe një tjetër që për turpin tim nuk po e kujtoj tani, dhe ajo që është më idealistja, ne shihemi si idealist, si budallej na quajti ai zotria, ka gjetë fjalën më të lehtë. Sa po ka mbaruar librin Apostulli i Fanolit, ishte një libër që ju a këshilloj të gjithëve, më ka hik nga durët kështu, sido që ishte 400 faqe për punë ditësh, fliste për atë periudhën kur shqiptarët kishin ikur në kushtet më të vështira dhe sado që punonin nëpër miniera, nëpër fabrika, lodheshin, strapacoheshin, prap gjenin kohë të mblidheshin dhe ishin ata që ndikuan tek pavarësia e Shqipërisë me ndihmën e Wilsonit në Amerikë. Pra, këto angazhimet e vogla të njerëzve nga jashtë që masivizohen, mos kujtoni se janë pa impakt. Këto sjellin diçka dhe ne këtu jemi sot. Ne po punojmë për të mirën e vendit dhe këtu vihet tek pyetja kryesore që është për këta njerëz që janë kundra. Ore, ne pa bashkim, ne jemi një popull i ndarë në gjysmë, nuk po flasim për arbëreshët që i duam shumë, krenohemi me ta, po arbëreshët janë folkloriko-kulturor, kanë 600 vite që kanë ikur. Kemi arvanitasit, kemi shqiptarët e Turqisë, nuk po flasim për këtë, ne po flasim për një diasporë shumë të re dhe që është në rritje. Të gjithë ne flasim me shokë që thonë, "Ah, po bëj letrat me ik." Dhe mu më pikon shpirt se po ikin të gjithë. Por çfarë mund të bëjmë? Ne që jemi jashtë me ata që janë në Shqipëri, me integritet, bashkohemi për kauza, për çështje dhe të forcojmë zërin. Ne e pam tek teatri, që për mua është një kauzë shumë e rëndësishme, si i shkatarun me njerëz brenda, po të ishin masivizuar dhe më shumë, po të pas depresion më të madh dhe nga ne nga jashtë ishim organizuar në kohë, ndoshta s'do kishte ndodhur. Po sot që po flasim, a doli lajmi që Sazani do t'i jepet dhëndrit të Trumpit? Ne te grupi i energjisë dhe ambientit kemi pyetur dhe kemi parë që është një vendim që mund të jetë dhe më i vjetër si vendim, por kjo ne nuk na bën që mendohet që të jetë që në kohën e qeverisë më parë, kjo nuk na bën të themi, "Ah, ata s'janë më tani." Jo, ne po mendojmë si ta çojmë gjykat. A ka një diçka ligjore? Ky muhabet, ky diskutim po bëhet sot, ta çojmë gjykat. Pra dua të dal thelbi është bashkimi i forcave shqiptarëve jashtë me shqiptarët brenda bën një Shqipëri më të shëndetshme. Në gjykimin tonë, dhe koha do tregoj, por tani sigurisht që njerëzit kanë dyshime, sepse shohin rastin ndoshta të Erdoganit në Turqi, që mbahet në pushtet kryesisht nga votat e turqve të Gjermanisë, por këtu vim prapë tek detyra jonë dhe prioriteti jon kryesor, i dyti në listë për diasporën për Shqipërinë lirë, është ndërgjegjësimi i diasporës. Ne kemi 7 prioritete strategjike, i dyti është ndërgjegjësimi. Pra, ne nuk punojmë kot vetëm për votën dhe ndërkohë jemi opozitar të zëshëm, sjellim tema, themi kjo nuk shkon, kjo nuk shkon. E bëjmë këtë që njerëzit të ndërgjegjësohen, që është Shqipëria Facebookut, që dhe mua më gënjen, sido që vi nga 8 herë në Shqipëri në vit, po ke lagja ime. E shoh Facebook, them u sa bukur, e shoh aty, them katastrofë. Për shaka këtu, po që njerëzit që duan ta shohin gjendjen. Dhe nganjëherë nuk shihet Shqipëria, më se më bëri përshtypje me ideal në Amerikë, po e zgjas çik me që jemi kështu midis miq. Ka punu Rama, tha. Normal që ka punu, më thash, për atë pagohet. Kush, ç'është ky mentalitet, ka punu? Kryeministër, kryebashkiak pagohen që të punojnë. Po çka ka bërë një gjë tash për Shqipërinë që është e mirë? Ka bo stadiumi, tha, Air Albania. Vuna, ky zotria punon tek CIA në Washington dhe pra mendohet që mund të jetë në një pozicion i thash unë seriozisht e ke, ç'a i sjell stadiumi ekonomisë vendit? Përveç disa gjërave sporadike, le që ja shkataron jetën njerëzve që banojnë rreth e qark, se bllokohen rrugët dhe unë banoj në atë zonë Tiranë. Dhe e dyta, ç'a i sjell? Shqipërisë ç'a i sjell? I sjell sjellësh një fabrikë, sjellësh Tesla, mos shkojnë në Maqedoni, të vinë Shqipëri, Turqia, ato prodhime që i bën Serbi, të viti bëj Shqipëri me fabrika, me gjëra, pra ka shumë gjëra. Dhe këtu është detyra jonë të flasim me njerëzit, ti ndërgjegjësojmë për problematika që Shqipëria ka në mënyrë aktive. Pastaj, dhe e fundit, ndoshta se tash fillim, unë angazhimin tim politik në Shqipëri nuk e kam filluar me votën e diasporës. Unë kam filluar që në kur ka ndruar jetë ndjeri i madh, që në Shqipëri e kuronin për ulçër dhe ai doli që kishte kancer në mëlçi. Kur e çuam në Vjenë mas 2 javësh. Do thash tani, si ka mundësi që mjeku më i mirë që e kuronte në Shqipëri, i thoshte ulçër, mjeku në Austri sa e pa, tha: "Ore zotri, kjo është mëlçia, të dallohet." Dhe ai fatkeqësisht ndroi jetë shumë shpejt në një spital privat që ne u strapacum ta çonim atje. Dhe ça mbrau më shumë, mjeku kryesor më kapi nga pas, më tha: "Shumë deputet tuaj vinë këtu." Dhe unë thash: "Prit më, babi im ka punu gjithë jetën në Bankë Botërore. Unë jetoj në Zvicër, pra i kishim dy mundësi me e çu atje, po deputeti si ja del?" Dhe këtu më lindi ai që të rrisja zërin sa më shumë, sepse ka gjëra që nuk shkojnë. Kur ke deputet Shqipëri që as nuk banojnë nëpër zona, pra nuk mbartin fare hallet e njerëzve, dhe ti ke njerëz që për të kuru shëndetësisht duhet shesin lopën, atë shesin shtëpinë dhe të tjerë bëjnë luks, pra këtu vitet ajo pjesa që të gjithë ta që janë diaspor, mos shohin fotot e Facebookut dhe propagandën kur të mendojnë për Shqipërinë, po të mendojnë çfarë problemesh juridike, çfarë problemesh sigurie të jete, çfarë problemesh shëndetësore kanë të afërmit atyre. Në mos nënë, babë, vëlla, të afërmit më të largët, sepse këto janë gjërat që i duhen një njeriu për të jetuar normalisht. Falë se u zgjata. Ta them dhe atë për taksat, se tha dikush për taksat. Po, tjetër. Kam një shifër nga dje, shiqy që e gjeta, e disa janë remitancat vetëm në 9 muajt e parë të 2023-shit, janë 1.2 miliard euro. Dhe këto remitanca, po të shoh statistika si kete Banka Shqipërisë, ka 34 vite Shqipëria që mbahet vetëm nga remitancat. Këtë vetëm për ata skeptike që thonë ju s'pagoni, ju nuk sillni, po pse remitancat kur vinë nuk taksohen më, zonja dhe zotëri që dëgjoni? Ku shkojnë ato para? Apo futen kur shkojnë ke supermarketi lagjes, nuk taksohen indirekt? Kjo një lloj takse indirekte, po pse PPP që jep qeveria, cila do qeveri qoftë, a nuk i prek dhe fëmijët e mi ose fëmijët e tjerë që jetojnë jashtë që janë shtetas shqiptar? A bartet borxhi publik tek gjithë shqiptarët? Si nuk prekemi ne nga vendimet e qeverisë? Pra, ka shumë pyetje që njerëzit duhet t'ia bëjnë vetes, por thelbi i gjithë kësaj gjëje është e drejta jonë kushtetuese e para, që nuk na e heq njeri. Tani e kemi edhe me vendim për të votuar nga vendet ku jetojmë, por të shohim bashkimin, të shohim gjërat që na bashkojnë dhe si mund ndërgjegjësohemi të gjithë bashkë, të ngrim zërin bashkë, se sa të shohim çfarë na largon nga njëri tjetri. Okej, mund të vazhdojmë me pyetje tjetër. Po, falë se u zgjata. Po, patjetër, po, normalisht. Kërkoj le Bleoni se mos mori ndonjë spunto. Pyetja tjetër është, a mendon se kësaj radhe është ndryshe nga herët e tjera, përveç vendimit të Gjykatës Kushtetuese, ka dhe një vullnet të shprehur nga palët politike? Unë e pash atë draftin e propozuar nga Partia Socialiste dhe aty ishte vota diasporës krahas me krijimin e një regjistri me disa detaje teknike, të cilat me thënë drejtën nuk është se i analizova me detaje, por duket sikur përmendet dhe duket sikur ka vullnet dhe edhe nga ana e opozitës apo nga ana e secilës palë të opozitës që është e përçarë tani. Të paktën nominalisht ata flasin pro votës diasporës. Dhe nga mos gaboj ka edhe një projektligj të propozuar nga Alibeaj, i cili e përfshinte votën e diasporës, por kishte një kleçk aty se jo me post, por duhet të paraqiteshin në ambasadë apo në konsullat. Do të thënë ka detaje, por duket sikur ka një vullnet. A të rezulton edhe ty e njëjta? Po, mu më rezulton e njëjta pa diskutim dhe jam shumë i lumtur për këtë, po më rezulton dhe që jemi 64 ditë vonë. Pra, të gjitha këto drafte duhet të ishin shumë përpara dhe duhet ishte plotësuar i kuadër ligjor. Megjithatë, që ta plotësoj, ky drafti i PS-s ka dalë në qarkullim, por unë pa e parë prej të hënës e tej si draft zyrtar në parlament, nuk mund ta marr seriozisht, sepse thjesht ka qarkulluar në përrjet, na ka ardhur, ne thotë që është thënë një takim me OSBE Odirin, po unë kam qenë në Komisionin e Reformës Zgjedhore me Damian Gjiknurin online, që është ai takim publik. Nuk ka fare dëshirë më. Domethënë, janë thjesht fjalë. Megjithatë, le të shpresojmë që kanë çuar një draft, kjo është shenjë shumë e mirë. Po, PD-ja e Alibeajt, e Bashës, si mund ta quajmë, ka çuar dhe ato një draft në nëntor. Ne e kemi çuar që në shtator dhe e kemi dorëzuar dhe në mënyrë ligjore, pra me firma deputetësh që dëshironin të ishin bipartizan, por në fund ata të pushtetit u tërhoqën dhe nënshkruan vetëm të opozitës dhe fatmirësisht një nga nënshkruesit për ta dorëzuar këtë, që është i detyrueshëm për t'u trajtuar në komision, në parlament, është Gazmend Bardhi, që është drejtues grupi i palës më të madhe opozitare në parlament. Pra, kemi këto të treja, kemi ndërkohë dhe nga organizata Shqipëria Bëhet ka një draft që është çuar me email, pra nuk është në rrugë zyrtare, por e mira është që ka drafte për cilat diskutohet. Dhe këtu harrova një pyetje që ju më bëtë në fillim, si arritet të bëni një draft. Drafti nuk është punë e thjeshtë. Po ne kemi fatin që nga një takim që kemi qenë në Toronto në janar të 2023-shit me komunitetin, një djalë ishte atje, doktor Klodian Rado, që është me të vërtet kokë e jurisprudencës, por është dhe konstitucionalist, jeton në Kanada, tashmë është bërë pjesë e lëvizjes. Pesha kryesore e draftimit të projektligjit i takon atij, që ka studiuar të gjithë këto modele që ne kemi pas, ka marrë modelin gjerman dhe ndërkohë ne kemi çuar dhe relacionin përkatës. Kjo pra e ndryshon ndoshta nga gjithë këto draftet e tjera që metohen se janë çuar, ne kemi çuar dhe me shpjegimet, pra është më i ploti. Sigurisht, në një botë ideale, me që vjen nga diaspora, do merret ai draft, por ne nuk jemi naiv dhe nuk mendojmë që do merret pikë presje drafti jon, por tek ai i PS-s dhe tek i PD-s që janë aty, kemi parë shumë pika që ngjajnë me tonin. Është ajo pastaj votimit elektronik, që ndoshta për njerëzit që dëgjojnë, vetëm Estonia ka sot votim elektronik në gjithë shtetin. Pra, flitet si gjë e bukur, e thjeshtë, por nuk është kaq e thjeshtë, ka shumë mundësi hakerimi dhe gjëja për të mos shpikur rrotën, posta private do ishte ndoshta më idealja, siç e ka bërë dhe Kosova. Po, por për sa i përket kësaj pyetjes, Petro, që bëre për paraqitjen fizike, domethënë, shiko, unë mendoj se kjo është një problem vërtet logjistik, se nuk e kanë njerëzit e parë fare as mundësinë në shumicën e herëve, se jetojnë larg, kupton, nuk flasim thjesht Gjermania, domethënë, është kush e di sa herë më e madhe sa Shqipëria, po gjithë ajo në Berlin në ambasadë, vjen në Shqipëri më mirë. Ose jo, i bie vërtet më shkurt. Plus që nuk është e sigurt, nuk ka njëri besim, vjen keq, me gjithë respektin për njerëzit që punojnë për ambasada, ka as anë logjistike, po janë dhe poste politike. Tani ka ambasada kur janë vënë njerëz që deri dje kanë qenë në mbështetës të hapur qeverisë në për portale, tani ato janë vënë ambasador. Pse s'po i përmend me emra, kështu që falë se ndërhyva te pyetja. Po unë thjesht nuk e kuptoj këtë rezistencën që kanë ndaj pjesës së postës, domethënë, sepse është gjëja që është e provuar dhe e sprovuar nga shumë e shumë e shumë shtete përpara nesh, domethënë, dhe nga ana logjistike ose do akumulohen në të gjitha në një adresë ose në adresa të ndryshme për qarqe të ndryshme, varet ku ka qenë regjistrimi i fundit i X emigranti. Edhe është diçka jashtëzakonisht shumë e thjeshtë. Nuk e kuptoj, domethënë, pse diçka e tillë duhet të bëhet kaq e madhe, jo po se ne nuk kemi database, jo po nuk kemi këtë, nuk kemi atë. Mua më duket, bashkë edhe me draftin që u pyet më përpara, më duket si një keq menaxhim i mirë organizuar, thot inxhinier Dulevici, domethënë që është menaxhohet në mënyrë të keqe e gjithë situata, edhe është organizuar në mënyrë të tillë ky lloj menaxhimi, domethënë, që ta shtyjnë sa më shumë, ta bëjnë sa më të avasht edhe ta shtyjnë në një cep që nuk ka atë fuqinë e madhe ose që është detyruar të dështojë, se të shtyhet deri për vitin tjetër edhe për vitin tjetër. Më duket se kanë vërtet shumë frikë edhe po mundohen me çdo lloj mjeti të ndryshëm, domethënë, me gjithë shpirtin e tyre që ta bëjnë që mos të funksionojë, por nuk më amën se do i funksionojë kësaj radhe. Deon, Më diçka në vëmendje shumë të rëndësishme. Kjo e draftit të qeverisë, nëse është i vërtet, që ata i mëshojnë këtij regjistrit të emigrantëve i Ministrisë Brendshme. Ne jemi totalisht kundër kësaj. Pse? Sepse nëse ti në një moment regjistrohesh te ky regjistri i emigrantëve, sot sipas ligjit ty të hiqet e drejta në Shqipëri të marrë shërbime. Dhe në momentin që ti nuk e ke votën e diasporës, asnjë me mend në kokë nuk do e bënte, i thoshte që po regjistrohem këtu unë për të votu. Ndërkohë, gjithë bota e ka, ti regjistrohesh, për ti nuk e ke detyrim të japësh adresën tënde tek shteti tjetër, tek shteti jot, thjesht në momentin që vjen votimi, KQZ-ja hap një listë ku ti thua: "Unë jam Bleoni, banoj këtu, të lutem, këto janë dhënat e mia, karta identiteti, dua të votoj." Pra, ky proces bëhet para praktikisht dhe krijohet një listë votuesish, sepse vota që ne kërkojmë nuk është vetëm për shqiptarët me banim të përhershëm jashtë, është dhe për shqiptarët me banim të përkohshëm, që kanë më shumë se 3 muaj, dikush që ka shkuar për një shkollim, që ka shkuar për një sabbatical ose është andej, po do ta kryej këtë detyrë, kupto, është pak më e gjerë. Dhe kjo kleçka e qeverisë është diçka për t'u kaluar, por është gjë e vështirë sepse ata të paktën në komision i mëshonin fort kësaj. Po besoj se do kalohet me A mendon se regjistrimi mund të jetë edhe një mënyrë, duke qenë se këta njerëz nuk është se i kontrollojnë dot sepse janë në emigracion, të paktën duan të njohin, sepse duan të njohin nëpërmjet lidhjeve familjare, çfarë tendence kanë për të votuar, në cilat pika mund të bëhet propagandë tek këta, si mund targetohen qoftë edhe me mesazhe online për mosha të caktuara apo njerëz të caktuar. Domethënë, a mendon se duan të krijojnë një farë regjistri edhe si mjet kontrolli? Pa tje, jo vetëm që e mendoj, po e kemi ngritur si denoncim faktin që në Itali dhe në Greqi janë vendosur që në 2021-shin dy të ashtuquajtur për çdo shtet oficer diaspore, që nga fjala është o zot o zot, domethënë, sikur po i kontrollojmë, që ky është patronazhist, janë patronazhim i diasporës me parat tona, sepse këta pagohen. Dhe dy nga këta eksponentë, një në Greqi, një në Itali, nuk po i përmend me emër, gjejnë thjesht online, ne kemi denoncuar, janë eksponentë të lartë Partisë Socialiste në këto shtete. Pra, këta mundohen edhe këtë diasporë që është kaq e pastër. Shiko, më fal, në qoftë se ti nuk e ke bezdi personalisht, mund t'i përmendësh me emra se Po, e di, Kumarakun e mbaj mend në Itali, mbi emrin, kurse këtë zonjë në Itali në Greqi nuk e mbaj mend, po janë të dy të hequr në një kohë nga kryeministri, nga pozicioni që ka pas konsullat për korrupsion etj etj, dhe tani u gjet ky vend dhe janë vënë aty. Dhe po, vetëm këtë mbaj mend si emër, ndërkohë është bërë ky këshilli koordinues i diasporës që herën e parë u zgjodh pa zgjedhje, tha na falni se ishte hera e parë, ne dy do e bëjmë me zgjedhje, dhe këtë herë u zgjodhën pa zgjedhje, u zgjodhën nga qeveria me VKM, dhe aty për shembull janë disa njerëz që punojnë fort, të nderuar, idealist, por shumica hyn te kjo pjesa e militantizmit dhe është një zonjë, kësaj nuk ja di emrin, po di që jeton në Zvicër, për turp e faqja zez në LinkedIn-in e saj ka militante Partisë Socialiste e kanë CV. Pra tani, a do ta lejmë diasporën të pastër, të jetë ajo diasporë që është e sjellin më të mirën për vendin, apo do mundohemi t'i patronazhojmë dhe ato? Dhe fatkeqësisht qeveria po e bën këtë, dhe këtu është thirrja për të gjithë ne që jemi jashtë, mos bim pre e këtyre. Kupton? Ja, pikërisht këtë dua të ndalesh fare shkurtimisht te kjo thirrja, domethënë, sepse duke përmendur gjitha pikat që thamë përpara, atë llojin e mendimit që njerëzit kanë kundra apo të keq informimit apo dezinformimit ose të jo informimit në përgjithësi, domethënë, siç ekzistojmë ne që në mënyrë aktive duam që të diçka të ndryshojë dhe e kërkojmë informacionin e pastër, fatkeqësisht ekziston edhe një grup, domethënë, që investohen jashtëzakonisht shumë për të hapur ato lloj mesazhesh, si zonja në fjalë apo tjetri, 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 domethënë. Edhe ideja është që ne si individ, që ta bëjmë gjën edhe pak më të thjeshtë për çdo kënd që është interesuar, domethënë, si i paraprin njeriu këtyre lloj gjërave, si mund t'i bësh ball përhapjes së patronazhizmit edhe në se, shiko, është nuk jo gjithë secili është njësoj i fortë kundër korrupsionit edhe le të themi lekut të shpejtë edhe lekut të pisët apo pak rëndësi ka. Kështu që mendoj se duhet të ketë një lloj mënyre ose një lloj filozofie kur një individ shtron një bisedë të tillë që ti parafrohesh individet të tillë në mënyrë që mos të demonizosh, sepse aty gjithmonë shkon keq, vetë ti trajtosh deri në një farë pike si viktima që deri në një farë pike janë, me thënë të drejtën, se po shfrytëzohen nga dikushi për të arritur qëllimet e tyre politike, domethënë si mund të bëhet kjo? Keni shpenzuar kohë tek diaspora për Shqipërinë e Lirë në këtë drejtim? Po, kjo është pyetje shumë e mirë, më po nuk kam i përgjigje. Kjo besoj ngelet në nivelin personal, prandaj unë e përmend integritetin gjithkohës. Ne që ja kemi dalë jashtë, kushdo në fushën e tij të saj. Tani, nuk duhet ta lejoj veten se njerëz jemi, intuita i kupton ca gjëra, nuk duhet ta lejojmë veten të bim në nivelin e këtyre gjërave qesharake, çfarë lexonin për prindët tanë me patronazhistët, se mund të kujtoj patronazhist, kujtoj edhe ai ke lagja që unë e kisha shok, ai ishte patronazhist i mamit tim, domethënë me tik truni. Edhe më shef në rrugë më flet, i them unë atij. Domethënë, ne të gjithë këto gjëra i kuptojmë dhe duhet t'i kthejmë mbrapsht me mënyrën më të pastër. Nganjëherë është një shprehje që unë e du shumë, transparenca i kursen kohën çdo kujt. Me transparencë, shiko, unë kuptoj që ti po bën këtë, të lutem lëre se është për turpin. Se mund të them diçka këtu, shqiptarët e dinë se çfarë është liria. Domethënë, sidomos kur dalin jashtë Shqipërisë, e kuptojnë që nuk janë të kontrolluar për vendin e punës, e kuptojnë meritokracinë se si funksionojnë, e kuptojnë edhe ligjin që është të paktën vende perëndimore pak më i drejtë se sa në Shqipëri nuk funksionon aq shumë miku lekun. Domethënë, shqiptari sado të jetë me ndërgjegje të ulët politike, e di se çfarë është liria dhe ai personalisht e kupton kur dikush përpiqet ta ndikojë apo përpiqet ta kontrollojë apo t'ia kufizojë këtë liri. Pastaj është individuale, po unë mendoj se këto janë përpjekjet tyre, të cilat nuk është se nuk i pres, i pres nga qeveria dhe nga partitë e tjera të mëdha që të ndikohen, të hapin qendra në diasporë për ta ndikuar diasporën, por unë mendoj se kjo është minimale, se në momentin kur një njeri krijon një jetë në një shtet të huaj me forcat e veta, duke mos njohur thuajse asnjeri, duke qenë një i huaj që në vetvete është një minus, është ti po nisesh me një dizavantazh dhe duke qenë se ti arrin këto vet, është shumë vështirë që ti të ndihesh në borxh ndaj një zyrtari politik, apo të shkosh ti servilosësh atij, apo të shkosh ti kërkosh atij diçka për bukën e kalamajve. Kështu që unë mendoj se diaspora është shumë më e lirë në këtë drejtim dhe ata nuk është se e kanë shumë qef këtë liri dhe përpiqen që ta kanalizojnë apo ta fusin në binar këtë liri. Edhe një pyetje tjetër kam për Florianin për këto lëvizjet e reja, sepse e kam dëgjuar edhe nga Nisma Thurje, tani edhe nga Shqipëria. Petro, më falë, ndërpres pak 2 sekonda te kjo, sepse përveç atyre grupeve jashtëzakonisht shumë të vogla, minimaliste, që janë disa me Stockholm syndrome që duan të jenë të kontrolluar, edhe disa të tjerë që shikojnë atë mundësinë për të kontrolluar të tjerë, domethënë në momentin që janë të lirë, ekziston dhe një grupim që unë kam njohur vetë disa të tillë që janë patriot deri diku, janë njerëz të arritur në fushat që bëjnë, edhe mua personalisht më kanë thënë: "Por Blom, po ti mirë e ke, po unë dua të bëj diçka në Shqipëri, unë dua të kthehem në Shqipëri, dua që të hap një firmë në Shqipëri, edhe këta kam." Do të thënë, është ai lloj oportunizmi që më thënë që unë këta kam, unë me këta duhet merrem tash. Ç'a ti bëj unë këtyre? Unë këto kemi, me këto karta do lozim. Kështu më kanë thënë dy ose tre persona përballë, domethënë, Pastaj ekzistojnë edhe këta. Kjo varet, është edhe personale, siç e tha Floriani, domethënë varet nga bindjet e secilit, varet nga mendimet apo nga rrethanat e gjithë secilit. Gjithsesi unë mendoj se në emigracion jemi shumë më të lirë edhe duke qenë se emigrantët votojnë, desha më thënë investojnë në Shqipëri, sektori i ndërtimit është ai që më vjen ndërmend, po edhe sektor tjerë, kontribuojnë për ekonominë e Shqipërisë edhe mendoj se janë shumë më të lirë, duke qenë edhe shtresë mesme, duke qenë edhe pak më të lirë ekonomikisht, nuk janë aq të varur për një vend pune në administratë apo nuk e di për çfarë favoresh tjera, legalizime etj etj. Edhe në lidhje me këtë temën e lirisë, desha t'ja bëj pyetjen Florianit. Domethënë, a mendon se këto lëvizjet e reja kanë interes për votën e diasporës dhe mund të jenë një mjet presioni ekstra? Pa tjetër, ju tani ma sollët Nismën Thurjen në mend, më duket se në një projekt ligj që kanë çuar në 2021 për hapjen e sistemit, pjesa e saj kishin kërkesë dhe votë në diasporës. Pra t'i japim atë çfarë i takon gjithëve, mos ja hajmë hakun. Edhe fakti që Lëvizja Shqipëria bëhet, organizata Shqipëria bëhet, e ka përmendur, madje e ka si një nga pikat kryesore, për ne është vetëm është kënaqësi, sepse unë po e them, nuk është e jona, nuk është pronësi tonën kjo. Sa më shumë zëra të ngrihen pro, jo vetëm këto lëvizje, po dhe njerëzit dje që ishin në atë pyetësor, që ishin 76% kishin qenë pro. Për ne është motivuese. Tregon që kjo rezonon, që shihet shpresë tek bashkimi i atyre jashtë me ato brenda, kështu që ne e vlerësojmë këtë, pa diskutim që e vlerësojmë. Okej, edhe një pyetje tjetër, a mendon se ka impakt, a mendon se ka ndikim edhe nga ndërkombëtarët kësaj radhe, sepse edhe në rekomandimet e OSBE-ODIHR-it, po edhe në deklarata edhe të ambasadorëve, duket sikur ka një qasje proaktive edhe për votën e diasporës, edhe për hapjen e sistemit, domethënë për sistemin proporcional kombëtar me lista të hapura. A mendon se kjo është një armë në thonjza shtesë në dorën tonë? Po mendoni ambasadorët apo? Po mendoj organizatat ndërkombëtare, po ndoshta e shprehur edhe nëpërmjet ambasadorëve. Një diçka që ne kemi bërë dhe faleminderit, ma sollë mend, që ndoshta edhe ju mund ta replikoni si zë. Ne i kemi kërkuar anëtarëve tanë t'i thonë njerëzve të afërt, dërgojnë një letër ambasadave të shteteve tuaja. Pra, nëse ti je banon në Gjermani dhe i dërgon ambasadorit shqiptar, ambasadori gjerman në Shqipëri, por dhe ambasadori shqiptar në Gjermani dhe i thua: "Unë jam filan fisteku, ka një vendim gjykatës kushtetuese që nuk po zbatohet dhe unë dua të votoj, ju lutem, më ndihmoni." Nëse kjo multiplikohet sa më shumë, qoftë në Amerikë, qoftë në Greqi, qoftë në Itali, në Gjermani, në Zvicër, ato janë dhe të detyruar pastaj të shkojnë të flasin me shtetin shqiptar, thonë: "Çfarë po bëni me këtë ligj që nuk po me këtë vendim që nuk po zbatohet?" Dhe të jeni të bindur që gjithë ky presion, ju lutem, këtë herë ta shtojmë, po dhe të jeni bindur që gjithë ky presion që po rritet, siç ju e thoni, nga organizata, me OSBE, ODIHR e tjera që po flasin, ka ndikim të madh presioni njerëzor, sepse kur flet vetëm një organizatë, a kush i çfarë interesi kanë këta? Kur flasin njerëz në mënyrë private, rritet ajo, multiplikohet forca dhe besoj që po ka ndikuar gjitha këto dhe do ndikojnë më tej. Presioni duhet rrit sa më shumë. Ok, pyetje tjetër, a mendon se Kosova është një model pozitiv i cili është tepër i afërt me ne, sepse është këtu, nuk është një realitet largët, edhe kanë ndikuar edhe në rezultatin zgjedhor, po edhe në mënyrën se si kanë votuar, duke qëndruar larg ose jashtë atyre rrjeteve tipike klienteliste dhe duke mos votuar gjithmonë të njëjtët politikan? Po pra, kjo është fantastike me Kosovën dhe unë e them me krenari që Kosova është shembull për ne, se ne gjithmonë themi: "Jo, ne vllai i madh", ne kemi kaq shumë për të mësuar nga Kosova sa s'bëhet dhe kryesisht për këtë të votës. Dhe ka dhe diçka, se dje ishte ish drejtuesja e KQZ-s Kosovës, ishte në atë takim. Ajo tha diçka me mend, tha: "Njerëzit e mira është që para janë rritur jashtë prej brezash dhe me të vërtet shohin më të mirë për vendin", dhe edhe unë këtë uroj për vendin tonë, që ne mos jemi partizan partish përveç edhe për te dhe për atyre pëlqime personale. Të shohim çfarë oferte politike ka, si e ka bërë dhe të votosh më të mirën. Në Kosovë, në fakt, kanë bërë një punë shumë madhe partitë, sepse nga që kanë ikur përpara dhe nga qenë të detyruar edhe për shkak të luftës në Kosovë e tjerë, kanë qenë të organizuar këtu, ata kanë bërë punë të madhe, që ka sjellë dhe atë angazhim të madh shqiptar. Prandaj gjithkohës e them, duhet të angazhohemi sa më shumë, bëjmë thirrje që njerëzit ndërgjegjësohen, ta ndjekin realitetin, por Kosova është shembull i mrekullueshëm. Filloi me 5000 votues, shkoi me 21, përfundoi me 70.000 dhe tani ata kanë zgjedhje edhe më shpesh, se bëjnë dhe zgjedhje të jashtëzakonshme që ne s'kemi pa ndonjëherë, me thon drejtën, por që është shembull për të ndjekur. Aq më tepër që janë vëllezërit tanë, që është Është pak e çuditshme, sepse edhe në një artikull ku pyetëm për sa i përket kësaj nismës son të vogël, po me sa duket edhe të suksesshme dhe të shëndetshme, që se ka marr edhe, siç thon Je një nga iniciatorët, ë? Jemi një iniciator bashkë me Aril Lleshin, Arjan Lleshin, Arbër Lleshin, gjithë, domethënë, edhe kjo gjëja ne ishim normalisht kishim skepticizëm aton, donim të shifnim gjëra paraprake dhe kishim pak merak në fillim se sa do funksiononte, por me sa duket tani ka filluar po bën xhiro të çdo lloj televizioni, të paktën këto që nuk janë të bler, po që me hiku tash, me hiku treni i mendimit. Fal. Sorry. E mundi gjë? Po. Këtu kemi pas një djalë tek takimi që bëm Zyri me Leon Hasani, ka ai drejton, ai është i lindur këtu, drejton një organizatë studentore shqiptare. Ata kanë pas një nisëm në Kosovë, "Du me votu", hashtagu. Prandaj edhe ne kur e bëm atë tonë, e bëm "Dua të votoj". Po tani për ta bashkuar me nismën e të gjithëve, e bëm "Dua të votoj 2025" dhe ne që të rezonojmë më shumë. Dhe këta ç'a bën? Dy studentë shqiptar këtu, vunë re që KQZ-ja në Kosovë ja vështirësoi kaq shumë regjistrimin njerëzve në këto, sa ishte thyse i pamundur, se nuk janë gjithë të ri që marrin vesh nga elektronika, dhe këto bën një aplikacion dhe kanë ndihmuar mbi 10.000, 20.000 njerëz, më duket, që ti lehtësojnë votimin, pra ti bësh dokumentat ç'a duhen, që ka nisma të tilla sa dush dhe patjetër du thjesht ta përforcoj sa rëndësishme është ajo që keni marrë. Unë mendoj, Florian, që nëse kjo është e suksesshme, ose më saktë, nëse nisma juaj, projektligji juaj apo çfarë do lloj projektligji rezulton i suksesshëm për votën e diasporës, ne do duhet ta vazhdojmë këtë fushat për një drejtim tjetër, për t'i ndërgjegjësuar ata emigrantët se si votohet, edhe në mënyrë tjetër që të votojnë sa më shumë, pavarësisht se kë votojnë, do na duhet të bëjmë thirrje. Ne jemi të angazhuar për këtë gjë, por Do shohim pastaj edhe nga partia apo lëvizje të reja, nëse apo lëvizje të tjera, nëse do kenë dëshirë, por do na duhet t'i informojmë sepse mund të ketë shumë njerëz të cilët akoma nuk e dinë që kjo është realizuar, pasi të realizohet, nëse kjo është për një fazë të dytë. Shumë, me shumë kënaqësi edhe shumë falënderues që paraprakisht madje. Edhe një pyetje të fundit kam unë, sa shanse reale mendon se ka vota diasporës të bëhet kësaj radhe, sepse unë mbaj mend edhe në 2020-ën është diskutuar në atë tavolinën e famshme Gjiknuri, Bylykbashi, nuk u bë, nuk e di nëse është përmendur më përpara, ti përmende nismën Thurje që ka nxjerr para disa vitesh. A mendon se kësaj radhe është hera e duhur? Unë e kam për detyrë të jem optimist deri në fund. Jam optimist i kujdesshëm. Po, dje në fakt pata një bisedë me zotin Celibashi kështu në distancë, po thoshte po nuk u bë dhe për një muaj ligji, s'ka më kohë për KQZ-n. Unë thash, o zotri, se kemi respekt dhe kemi punu bashkë. Juve nuk ju ndalon asnjë gjë të punoni në mënyrë proaktive për aktet nënligjore që do duhen më vonë, se plotësohet një herë ligji dhe pastaj kalohet te aktet nënligjore, pra teknikalitetet. Po tha, ke drejt. Se ne presim ose shpresa nuk është strategji që të presim inshallah po bëhet. Ne duhet të bëjmë çdo gjë që mundemi. Pra gjëja e fundit që ne duhet të bëjmë është të ulim presionin dhe të bëjmë mosbesues. Ka një vendim gjykatës kushtetuese që është i qartë. Thotë zgjedhjet e kaluara është cënuar kjo e drejtë dhe keni detyrim ligjor që të bëhet. Ne këtë duhet të artikulojmë të gjithë kohën që ai outputi i kësaj, domthon qëllimi final, pse, po du të përdor fjalë shqip, po outputi se s'po më vjen shqip. Rezultati. Është rezultati është që çdo palë zgjedhje pa votën e diasporës janë antikushtetuese dhe fakti që partitë po lëvizin tani në fund, se në fillim nëse keni pa para 2-3 muajsh ose edhe në komision të reformës zgjedhore, e dëgju çfarë tha Gjiknuri ka e video që ju kam nis, po mirë, e në kalume nuk i shpallën antikushtetuese, as këtë herë s'do e bëj. Pra tekstualisht thot kot po bëjmë teatrin ne këtu se s'kemi ndërmend ta bëjmë. Kështu që prandaj unë jam pozitiv për këtë hapin që doli dhe një draft nga PS-ja, sepse tregon që më në fund e kanë kuptuar dhe do bëhet. Do bëhet, s'ka çfarë bëhet tjetër. Por ndryshe, jeni të bindur, nëse bëhet, njëra palë ka të gjithë drejtën e Zotit, thotë nuk i njoh zgjedhjet. Dhe këtu pastaj futet Shqipëria në një qersokak që nuk është qëllimi i askujt, qëllimi jonë është të votojnë gjithë shqiptarët. Po shumë e vërtetë është kjo. Vin kisha një dy pyetje tash, po thjesht nuk i shënova gjithsesi. A Bleon, për Kosovën. Ku jemi? Po të keni pyetje? Jo, më ka, fiks, shiko, të kthehemi çik te pjesa njerëzore, domethënë shumë faleminderit, Petro, për të gjitha pyetjet teknike, sepse janë shumë të rëndësishme, sidomos për një njerëz të puna ime që nuk jam shumë në brendësi të procesit edhe teknikalitetet ligjore etj etj se si funksionojnë, por edhe për shumë nga ata që do të dëgjojnë. Çfarë kam vënë re unë, domethënë, në pjesët në çdo vend ku ti ke folur, duke filluar që nga episodi i podcastit Shumat në Kup, që i përshëndesim Tatin, Semin edhe Metin. Ndryshe nga shumë njerëz, ndryshe nga unë, po marr shembull veten, je shumë i qetë. Më bën shumë përshtypje që aktivisht mundohesh të zgjedhësh një lloj gjuhe që të bën, le të themi, drejt diku të pëlqyeshëm, të bën kështu soothing për të dëgjuar, është i rehatshëm, edhe e kam vënë re që jo detyrimisht je një person që merr flak, domethënë, ose që bën armiq ose që i demonizon njerëz. E ke pasur gjithmonë këtë apo është diçka që e ke vënë re me kohën? Faleminderit shumë për këtë konstatim. Me thënë drejtën, unë marr flak shumë shpejt, tani për ta bërë shumë më njerëzore, për të thënë realitetin. Pra jam njeri shumë impulsiv, por aq sa jam impulsiv, aq jam dhe i dashur, dhe unë mendoj se ne si lëvizje mendojmë që minimumi që duhet sjelli diaspora është një artikulim ndryshe. Pra duhet jemi të qetë. Unë e thash fillim dhe unë e kam moto jete, ky moment që ne po kalojmë nuk kthehet më kurrë, hajde të bëjmë më të mirën. Këtë e kam në punë, në familje, po dhe në një diskutim. Le të forcojmë argumentet, jo zërin, e para, dhe e dyta që ju e thati qetë, më bëri përshtypje para ca kohësh isha me Adi Krasën në intervistë dhe kisha një mik përballë. E më tha, o Florë, sa bukur flet më burri dhe. Unë i thash, faleminderit se çefi na bëhet, njerëz jemi. Po tha, ç'a bën? Asnjë gjë mos bëj, thash, ç'a kam zemër i them. Me mënyrën si do isha duke fol me ti me më, me ti mat, me ju siç po flas tani, dhe unë besoj që kjo është mënyra më e mirë për të ecur përpara. Sa më sinqert jemi, aq më pak gjëra ke për të mbajt mend. Kur gënjen e kështu duhet ti marrësh shënim, ti thush, sa statistika janë mirë, gjithmonë me i ditë, po është shumë e thjeshtë kjo, sepse kur s'ke gjë për të gënjyer, s'ke ça rimendohesh gjatë. E bën punën shumë herë më të thjeshtë, domethënë, edhe normalisht, unë e kam vënë re edhe për shumë gjëra të tjera edhe me shumë individë të tjerë kur duken persona, domethënë, që jo domosdoshmërisht kanë agjendë ose, le të themi, nuk kanë fasadë për të mbajtur, kështu që kanë më shumë energji për të bërë gjëra të tjera edhe për të hapur më lirisht për shumë gjëra të tjera. Që tregoj dhe një gjë të fortë, se s'po e di shumë kamerë, po këtu kam i thes boksi. There you go. Kur kam stres, i bi thesit boksit. Se stres kemi të gjithë. Ta mbon fytyrën e ndonjë politikani edhe vendos aty. Kur çdo që ma prish ditën, shkon ke thesi boksit. E marrim të mirë qenë që kjo gjëja ndodh, juve, neve dhe gjithkush që ka interes dhe ka bërë diçka sado madhore apo të vogël, domethënë, dalin fitimtar edhe miratohet ku ligj. Cili është hapi i radhës për diaspora për Shqipërinë e Re këtë drejtim? Shumë e rëndësishme kjo si pikë dhe na e kam pyetur shpesh, a do ktheheni ju në parti politike, a do ktheheni në angazhim politik? Tani ne e para politik kemi qenë gjithë jetën. Që kur jemi krijuar si lëvizje, nuk kemi fol për gjë tjetër përveç se për çështje politike dhe jetike për shqiptarët. Për ne të lejmë vendet ku jemi, nuk jemi naiv, nuk kemi 20 vjeç që themi: "Oh, po futem politik, qefi madh." Ne deri diku e kemi arritur jetën tonë në një nivel të mirë. Ne me të vërtetë kemi idealizëm që të bëjmë diçka të mirë, por unë do shpresoja shumë që nga ne, nga ju, nga njerëz që janë jashtë, të ketë nga ata që e marrin iniciativën, qoftë në diasporën për Shqipërinë e Lirë, qoftë personalisht, qoftë në të hapin parti tjetër, çfarëdo që të jetë, dhe të shkojnë dhe të thonë: "Hajde, ne po sjellim diçka ndryshe në Shqipëri." Ne sot nuk e kemi mundësinë reale dhe nuk duam as ti, se nuk mund të shkatarosh familjen nga hiçi, ti heqësh nga shkolla, nga njëra tjetra për të bërë diçka të pa kalkuluar. Ne do ta vazhdojmë angazhimin ton, po dikush më shumë, dikush më pak, sepse jemi dhe njerëz që besojmë tek vlera dhe një nga vlerat më të mëdha është familja dhe kjo që ne na bën të fortë në ato që themi, në shembuj që japim, është që besojmë tek familja. Dhe tani unë nuk mund të, po ta them shumë troç për ata që dëgjojnë, nuk mund të hedh poshtë familjen time për të bërë një idealizëm për ta çuar më tej. Unë, si Flor dhe të gjithë ata që mbështesin, po realizum votën e diasporës, kemi bërë punë të madhe për Shqipërinë. Se çfarë vjen më tej do ta shohim me kohën, të kalkuluar sa më mirë. Por mbështetje ka dhe nevojë ka, kjo duhet thënë. Edhe diçka Po, po Petro. Desha të shtoj diçka që më bëri shumë përshtypje që tha Flori për diasporën për Shqipërinë e Lirë, që ka departamente të caktuara edhe ekspert në ato departamente. Tani nuk e di nëse fjala e saktë është departamente, por në ndarje, grupe pune. Grupe pune dhe një është për energjinë dhe ambientin, një është për ligjet e kështu me radhë, dhe më bën përshtypje sepse një nga fushat ku ne si shqiptarë dështojmë është planifikimi dhe organizimi. E vëm re këtë edhe tek partitë e mëdha apo tek organizatat e mëdha që kanë një organizim që lë shumë për të dëshiruar dhe duket sikur disa gjëra krejt të thjeshta ne dështojmë aty dhe më bëhet qefi që kjo lëvizje, kjo organizatë, pavarësisht nëse kthehet politike apo jo, po sido që të jetë, aktivitetin e saj e ka të organizuar në këtë mënyrë kaq të mirë. Faleminderit. Edhe sepse në Evropë ne i shohim edhe organizime tjera që nuk janë mirëfilli politike, por kanë impakt në realitet. Ka organizata siç janë Rotary apo tjera, të cilat zhvillojnë aktivitetin e tyre dhe kanë impakt goxha të madh dhe i organizojnë njerëzit. Edhe diçka të fundit që desha të shtoj për këtë temë është një shok i imi i cili studionte shkenca politike në Itali, i cili thoshte: "Përpiqesha të merrja fonde apo grante apo përpiqesha të bëhesha faktor si individ, por nëse unë nuk krijoja një organizatë, shtetet apo Komuniteti Evropian asnjëherë nuk më merrnin seriozisht dhe në momentin që krijoja një organizatë arrija të futesha në sistem, arrija të perfeksionoja ato aftësitë e mia dhe të kisha një impakt real." Edhe kaq, domethënë, vetëm desha ti përgëzoj. Bashkimi e bën fuqinë këtu dhe e di çfarë është thelbi i kësaj? E para është vizioni, ndoshta edhe që në fillim që ne të fuqizojmë njëri tjetrin. Pra, siç e thash, kur na marrin intervistë, do vish flasësh për këtë temë, pyesim ata njerëz që janë më të aftë te kjo temë. Dhe duke i dhënë këtë ndjesi të gjithëve, ju ndoshta edhe njihni njerëz që janë anëtarë të lëvizjes ose mund njihni. Kjo është e provuar vetë, po madje edhe thirrje për ju si inxhiniera, kushdo që do të angazhohet në një farë mënyre, të shohë këto nga brenda, duke i dhënë fuqinë çdo njeriu për atë që di të bëjë më mirë, të gjithë bashkë mund të arrijmë një qëllim më të pastër. Dhe një gabim që ne bëjmë se forma ligjore jemi NGO, po ne s'kemi funksionuar asnjëherë si NGO. As kemi marrë asnjë fond, Dhe këtu ndoshta është dhe gabimi im si bashkëdrejtues, se more, hajde bëjmë pare tona, hajde gjejmë këtu aty, se ti si më duket sikur kur merr pare nga diçka sikur je detyrues, po ka organizata sa dush ku mund të marrësh para dhe të bësh gjëra të mira. Ndoshta mund të përmend me datë 3 maj, grupi jon i energjisë të ambientit bashkë me një organizatë Recycle që quhet në Shqipëri, është një djalë Lulzim Bauman që ka jetuar në Berlin dhe ai që merret me riciklimin, pra e ka marrë si qëllim të vetin këtë të riciklimit në Shqipëri. Do bëj një kështu konferencë në Shqipëri, unë do t'ju çoj ftesën edhe inxhinier ose miq që ju keni ambientalistë që interesohen të marrin pjesë. Edhe desha të shtoj diçka, më fal Bleon se po të ndërpres vazhdimisht, po desha të shtoj që ne në Shqipëri e kemi konceptin e shtetit vetëm administratën publike edhe nuk mendojmë jashtë saj. Domethënë shoqërinë civile mendojmë si diçka të nxitur nga dikush për të bërë disa konferenca apo për të dalë me disa pankarta, po në fakt shoqëria civile jemi të gjithë ne dhe nuk ka asnjë arsye pse organizatat të cilat nuk janë shtetërore të mos munden të marrin fonde edhe të japin një impakt real në jetët e njerëzve. Kjo është mënyra se si funksionojnë shoqëritë demokratike, të paktën demokracitë liberale perëndimore dhe është një pushtet më vete, është një fushë tepër e gjerë më vete, e cila nuk duhet të lihet bosh dhe nuk duhet të lihet nën kontrollin e qeverisë apo disa faktorëve që as nuk i njohim. Shumë e vërtetë. Pra, është edhe zyrtarizimi i këtyre shoqatave apo grupimeve apo vërja emrin nëse duash, thjesht zyrtarizimi në letra, të paktën në shtetet europiane në ndjenin tonë, se na është dashur të merremi pak kohë të fundit me këtë lloj gjëje. Thjesht by definition, që nga gjeneza, pa kërkuar asnjë lloj fondi, asnjë lloj gjë, thjesht mënyra se si ti operon, domethënë me Google Drive, me website e gjëra të tjera, të takojnë shumë gjëra që janë thjesht cost, si thonë, pa pagesë. Pa pagesë. E kupton, nuk paguan asnjë lloj gjëje, edhe janë gjëra që normalisht duket sikur janë gjëra të vogla, por në fakt janë gjëra shumë madhore, sidomos për njerëzit që do merren me atë punë, për njerëzit që do merren me website-in, për njerëzit që do merren me gjithë database-in e tjerë e tjerë për shembull. Kështu që gjithkush që ka diçka të tillë, domethënë normalisht sugjerimi i parë është thjesht zyrtarizimi i regjistrimit diku dhe duke filluar nga ajo, duke ndërtuar me hapa domethënë sa do të vegjël apo të mëdhenj. Un kam edhe një pyetje ose një pyetje diçka të fundit për të pyetur dhe pastaj mund të themi diçka mbyllëse dhe ka nisur një trend i organizatave profesionale, politike, shoqërore, lloj grupimesh, është e ke parasysh tregu që rregullon vetëm, ishim nga kur kam ardhur unë që nuk ishte asnjë lloj gjëje, zero, ishte ti dhe Zoti, domethënë dhe Berlini si xhungël. Tani jemi në këtë fazën ku ka një lloj mbi ngarkese, mbi ngarkimi. S'është asnjëherë mbi ngarkim, po thjesht ka një prurje shumë të madhe të organizime, happy hour, filani bëri këtë, ka filluar bëhen shumë bashkë tani. Po mendon Në shumicën e Po mendon shqiptarëve, shqiptar? Po. Shqiptar, të shqiptarëve. Edhe kam vënë re një lloj mburoje të ngritur me qëllim edhe që mbahet jashtëzakonisht fort kur njerëzit thonë ne nuk duam të bëhemi politikë edhe nuk lejohet me thik asnjë lloj gjëje, domethënë. Edhe pse unë nuk e konsideroj politike hashtagun dua të votoj 2025, nuk është politike, është e drejtë njerëzore, është e drejtë që më ka dhënë kushtetuta, domethënë, edhe gjëra të tilla konsiderohen si politike dhe shtypen që në gjenezën e tyre sa herë që mund të hapësh diçka të tillë, domethënë në mënyrë aktive punohet domethënë që mos të hapet kjo. Ti si individ mendon se çdo organizatë është politike deri diku dhe çdo njeri është politik deri diku apo është e mundur që le të themi të kemi organizata pa asnjë lloj nuance politike, pa asnjë lloj le të themi qëllimi të këtillë për shembull siç kemi këtë #DuaTëVotoj 2025 etj. Sepse unë personalisht po e them paraprakisht nuk e besoj. Çdo njeri është politik, çdo njeri, domethënë, siç e tham, siç e the se ti e nise me këtë fjalë, domethënë, unë deri diku e kam përgjigjen, po dua që ta konsumonim pak në mënyrë të drejtë për drejtë. Kur takohesh me shqiptar është maksimumi një orë. Pastaj do vej atje, domethënë, se e kemi këtë gjë të mirë, pak na dhëm shpirti për çka kemi lënë mbrapa. Kështu që nëse do kishte një mendim më të elaboruar dhe eksplicit për këtë. Shiko, po nuk folëm ne për politikë, do e bëjnë tjerët politikën, siç ka bërë deri më sot. Tashi, këtë duhet i thotë çdo kush mendjes vet. Është kaq e thjeshtë. Pastaj, të luftosh për drejtat e tua është e drejtë e jotja e lindur. Por un kam një shembull edhe një herë, thotë edhe fëmia që thonë të vjetrit, edhe fëmia po nuk qau, nuk i jep gji nëna, se nuk e di që ka uri. Edhe ne po nuk ngritëm zërin për drejtat tona që ne i kemi, i duam, s'do marrim vesh. Por unë e shoh dhe tek ne në fillim, jo politik, i themi ne nuk jemi organizatë jo politike, ne jemi apartiake, pra në lëvizjen tonë ka njerëz nga të gjithë krahët ose simpatizantë të gjitha krahëve, por luftojnë për çështje politike, se politika nga ne duke pasur një llum deri më sot, me tre partitë mëdha që të gjitha kanë pas pushtetin, kush më keq, kush më mirë, e kanë kaluar gjithmonë, njerëzit kanë një antipati dhe ngatarojnë të qenit politik për kërkesat e tua me qenit partiak ose militant partie. Kështu po mendoj se këtu mbetet dhe detyra jonë. Detyra jonë për të folur pak me njerëzit, domethënë, dhe për të bërë dallimin që partiak është ndryshe nga politik. A mund të shtoj diçka këtu? Me kënaqësi. Po mendoj se shqiptarët nuk janë të ndërgjegjshëm për pushtetin e tyre, edhe brenda Shqipërisë, po edhe jashtë. Se është, mos gaboj, është Foucault që thotë pushteti është kudo. Ne jemi mësuar me atë pushtetin e fortë, hard power, me policinë, me gjykatat, me partinë politike, me mitingjet, po ka edhe pushtet të formave të ndryshme, ka soft power, ka pushtet kulturor, ka pushtet gjuhësor, ka pushtet të ideologjive, demokracisë liberale apo të ideologjisë socialdemokrate apo të gjithave. Madje edhe organizatat fetare, të cilat janë për definicion jo politike, dhe ato në momente të caktuara luajnë një rol politik. Kështu që ne futemi në atë kurthin që kur mendojmë politika, mendojmë Berisha me Ramën. Do të thënë, kemi një vetëdije të ulët politike, ndërkohë që do duhej ta mendonim më shumë politikën si menaxhim i parasë publike, i të mirave të përbashkëta, i jetëve tona, e siç u përmend këtu rasti i teatrit, po ka edhe raste të tjera të pronave publike, të pasurive, trashëgimisë kulturore, sot po që menaxhohen apo keq menaxhohen dhe ne nuk kemi zë në këtë drejtim. Prandaj ne duhet të ngrejmë zërin dhe ta kuptojmë pushtetin tonë si qytetarë, sepse në momentin që ne nuk i japim legjitimitet këtyre politikanëve, atyre ju shembet karrigia nga poshtë, nuk e kanë të pamundur që ndrojnë në pushtet pa miratimin, pa konsentin, pa legjitimitetin që ne vetë ua japim. Shumë e vërtet, Petro. Shumë dakord me këtë. Super fare, pra. Unë para se t'ju falenderoj, nga biseda që bëm, dy interesa më ngritën, domethënë se unë jam gjithkohë duke mbajtur shënime, sidomos kur përmendën nisma ose emra, edhe është një ftesë publike për stafin e diasporës për Shqipërinë e Lirë që po merren me atë pjesën e lumit të Ishmit. Po, me super. Për arsyen e parë, sepse unë nuk jam në dijeni të problemit në thelb ose le të themi në detaj, edhe sepse këto gjëra më interesojnë edhe mua, dhe personi i dytë, normal, djali që ka marrë atë flamurin për pjesën e riciklimit, dhe treta pastaj për çdo lloj pjese, dege, individi që i përket asaj organizate, duhet të them domethënë që dera e Buçi Podcast për këto lloj njerëzish edhe për këto lloj nismash është gjithmonë e hapur dhe sa herë të jetë nevoja, për çfarë lloj gjëje të jetë. I will talk about anything. E kupton, unë jam shumë i etur si për informacion, si për të mësuar gjëra të reja, po mbase edhe për të diskutuar. Fantastike. Dhe duke thënë këto, Florian, unë të falenderoj jashtëzakonisht shumë. Petro, Edhe një thirrje të fundit për hashtagun "Dua të votoj 2025", ju lutem dëgjuesve që ta shpërndajnë sa më shumë në Facebook, në Twitter, në Instagram, edhe në TikTok, kudo që të jetë e mundur, të Edhe bëjnë foto me këtë hashtag, ta nxjerrin dhe të tregojnë kudo ku ata jetojnë, nuk është e thënë që duhet të angazhohen në mënyrë më të madhe, mjafton ta nxjerrin këtë foto, tregojnë që ka një vullnet, tregojnë që edhe nga rrënjët, nga poshtë, ka një presion ndaj qeverisë, ndaj faktorëve, ndaj deputetëve që janë në parlament për ta votuar dhe për t'ua dhënë një drejt e cila ju takon me kushtetut dhe tashmë duhet të faktohet. Fantastike. Ti ju them Florian? ndonjë fjalë? Faleminderit. Po. Unë u ndjeva kaq mirë me ju, o çuna, më duket sikur kemi jetë që njihemi, po kjo është kur të bashkojnë çështjet, kur të bashkon energjia për një çështje të mirë, dhe kjo është gjëja shumë e bukur. Edhe diçka çfarë unë nuk e besoj kurrë, që lëvizja jon, po dhe kjo që ne po bëjmë është që thonë shqiptarët nuk bëhen bashkë. Bëhen bashkë që ç'ke me të, duhet vetëm të dim si të bëhemi bashkë, të jemi të fokusuar, të lëmë mënjanë egot personale, interesa personale dhe të vëmë çështjet përpara. Kështu që në këtë kontekst shumë faleminderit ty, Bleon, për podcastin që ke bërë, Petro për kohën që solle, për që e tematizove, se ju më kërkuat për këtë dhe e bëj me shumë kënaqësi, dhe faleminderit gjithëve atyre që na dëgjojnë dhe le të bëjnë sa të munden, se kush sa të mundet, sepse të gjithë i shërbejmë një kauze më madhore për vendin tonë. Faleminderit. Florian, Petro, Ishte kënaqësi që biseduam me të hapësirë publike dhe shpresoj të rishihemi dhe ridëgjohemi së shpejti në tema të tjera dhe të shpresojmë që të gjitha ato energjitë që kemi investuar dhe do vazhdojmë të investojmë, mos të shkojnë kot, por të arrijmë të provojmë që një qëllim i pastër, sublim, vërtet funksionon dhe ka sukses. Deri herën tjetër, bashkë u pafshim. Faleminderit. Faleminderit dhe suksese Diaspora për Shqipërinë e Lirë. Faleminderit të gjithëve ju. Faleminderit. Buçim në bu Se mbaj mend. CH, CHI. Bu CHI. E, po.